Tregohet qartë numri i votave të siguruara nga Veliaj në 2015-ën, 2019-ën dhe 2023-ën. Atëherë, në 2019-ën kujtojmë që nuk ishte kundërshtar. Merr votat e tij. Shikoj, mjafton të shohësh këtë gjë. Po. Edhe të shohësh që Tirana rritet edhe numri i zgjedhjes është rritur për të kuptuar që zoti Veliaj merr gjithmonë më pak vota, por ka një trend rënës. Merr votat e tij. Duke parë totalin e votave, sepse shikoj, pardjen është në Tiranë kanë dalë 90.000 njerëz më pak në zgjedhje sa në 2021. 90.000 njerëz më pak. Rama dje në mbrëmje tha, falenderoj ata që nuk dolën në zgjedhje, dëgjuan këshillën time. Edher, nuk ka rëndësi, mund të them të gjë që mos dalja është refuzim. Refuzim shumë i madh i opozitës, por refuzim edhe për opozitën Velia, sepse ai është në kohët që ka qenë, por nuk është se ka ndonjë rritje. Ka marrë votat e tij, ka arritur që të nxjerr po ata njerëz, siç e kanë nxjerrë në 2015, në 2019, pak më pak sepse s'kishte garë fare. Edhe tani kanë dalë prap po ata njerëz. Zoti Veliaj vazhdon të jetë një konstante, në kohë që numri i votuesve të ri rritet dhe numri i banorëve në Tiranë rritet. Pra Tirana, Shqipëria boshatiset, ikin shumë njerëz jashtë shtetit, por shumë vijnë në Tiranë. Pra rritja e numrit banorëve, rritja e numrit votuesve, shkon Tirana që 700.000 votues. 700.000 votues. Zoti Veliaj ka marrë 158.000, 160.000. Pra, në një farë mënyrë nga 700.000 votues, Zoti Veliaj ka marrë gati 1/4. Ka marrë 1/4. Falësimi duke gjykuar fituesin. Bile 1/5. Eksakt. Pra, jo, nuk po gjë fituesin, po them që se ju thatë çfarë ka që fiton. Unë them që zoti Veliaj fiton pa dyshim, por fiton sepse nuk ka një alternativë serioze opozitare që ta mund, sepse ai është sepse ai është 158.000 vota i mjaftojnë. Kanë nevojë, dakord, dakord, patjetër. Në rregull, ai, shiko, ai mund fitojë apo dalë një njerëz tek në zgjedhje. Del njëri fiton Veliaj, fiton Veliaj. Po themi, bëjmë analizën e madhe. A është Veliaj një njerëz popullor? A është Veliaj një njerëz që qytetarët e Tiranës mendojnë se po qirrisë mirë? Jo, sepse po të mendoni kështu do rritet numri i votave për të. Nuk rritet, zvogëlohet numri i votave për Veliajin. Pra Veliaj vazhdon në një trend rënës nga 2015, por fiton thellë. Si e krahasoni me numrin e banorëve? Po me atë me këtë do ta krahasoj. Po pra, por nëse sheh vitet, pra 15, 19, 23, ai vijon të marrë të njëjtin numër votash me një Me përqindje është më e vogël se sa ka qenë. Se në përqindje ja tregon këtë gjë, nëse doni të hym në analizë kështu aritmetikore të gjëra. Pra zoti Veliaj ka një përqindje e rëndëse, sepse gjithmonë më shumë qytetarët në Tiranë jo vetëm që nuk entuziazmohen, jo vetëm që nuk e pëlqejnë, por shkojnë edhe për arsye sepse nuk ka tjetër. Por ama nuk është një kandidat që merr pikë ka vitin. Shem rezultatin e Veliaj për ballë kundërshtarëve sot. Po. Po marrni një analizë me zgjedhje jashtë Shqipërisë. Presidenti i SBA-s Donald Trump mori në vitin 2020 10 milion vota më shumë se sa në vitin 2016. Megjithatë humbi sepse presidenti Joe Biden mori 12 milion vota më shumë se sa kishte marrë Hillary Clinton. Pra, këto janë trende që tregojnë që njerëzit shikoni, a dini sa njerëz kanë marrë pjesë në zgjedhje në Turqi para dy ditësh? Kanë marrë pjesë 88% e njerëzve. Pardinë në Tajland kishte zgjedhje. Fitoi një parti e cila nuk mendoi, në fakt me një ideal rreth 50-ave, përballë një regjimi ushtarak, sepse dolën 77% e njerëzve.